A deni që Kosova i hub deri në 60 milion euro në vetë prej momenti që i kam byll bizneset e lojrave të fatit. Deri në 30 milion euro në vetë kam pagu akciz për aparata që i kam përdor këto biznese, deri në vitin 2019 kur janë byll krejtësisht. A duhet me legalizu lojrat e fatit në Kosovë? Po a kuptoj pjesën që shumica prej neve mujmë me kundrështu si dukuri ose si veprimtari me funksionu në shtetin ton lojrat e fatit. Po që ka pëdu me folune, është a kemi kontrol mbi lojrat e fatit qysh nga viti 2019 kur janë mbyll me vendim prej shtetit. Faktikisht, bizneset e lojrave të fatit prej që janë mbyll kanë kalu në ilegalitet, pra ato funksionojnë online edhe janë shumë më mirë për bizneset që funksionojnë në të zezën. Unë personalisht jam pro hapjes e tyne, po shteti me pas kontrol në to. Këto biznese me u hap edhe me i pagu të atim cent më cent shtetit. Pasi që aktualisht, gjitha këto biznese janë të funksionu në të zezën edhe nuk janë të pagu as punëtor, as kurgjë, sepse gjithë shka funksionon online. Njejtë sigur në pamje që na u dëshmun prej deputetit të kuvendit të Kosovës. Pra bastoret po funksionojnë online e shteti nuk ka kontrol në bito, sepse ka shumë. E krejt kjo nuk po i shërben shtetit, po në fakt është të dëmtu shtetin. Një tjetër arsye është udhimi qytetarëve që po shkojnë në Maqedoni e Shqipni për me lujt në për kazino e bastore të ndryshme, pasi që atje janë legale dhe kontrollohen prej shtetit. Unë jam pro hapjes e këtyre bizneseve edhe në Kosovë, po shteti me pas kontroll mbi to. Njëjtë që është ndodhë në për disa vende evropiane, ku shteti e cakton edhe një pjesë deri ku mundet me hup një lojtar në për kazino ose bastore. Njëjt nuk ndodhë në për kazino që jenë të kontrolume edhe jenë në përënsi të shtetit. Atje mundesh me shku edhe me lanë komplet pasunin, shtetit evropian nuk i interesan sepse i merë shteti parat. Por bizneseve private nuk ja u lejon këta, për ja u cakton një sasi të humbjes deri ku mund me hup lojtarët. Unë e kom foli edhe me Istref Velicin, kryetari shëqatës e lojrave të fatit në Kosovë, edhe të njëjtin e kom pyt se a kanë provu me e bo një takim prej momentit që qeveria Kurti ka orë në pushtet për me fol ose me negociu për hapjen e bizneseve së lojrave të fatit në Kosovë. Ndisin e intervjisën se që kam tha ai. Në kohën kur kanë vepru legalisht lojrat e fatit, pagesat për vetëm për akcizë ka qenë dikon të 30 milion. Me përfshi edhe tatimin fitime, tatimin për pagat punëtorëve e gjithë, dikon Kosova besoj dikon afër 50 milion në atë kohë ka fitu, që ka qenë në rritje. Tash mendojnë që humbja e tatime të nuk ka të kënë të 50-60 milion vjetore. 50-60 milion, do të tatim, po flasëm me gjithë me humbjen e pagat punëtorëve, me gjithë komplet, dikon 50-60 milion vetë. Po që këtë pjesa për shambull e lojrave ilegale, që ta është dëmë thonë prej legale, kanë kalu shpesh raportot në për kafene, dëmë thonë vis duhet ilegalesht. Prapë është në dëmë të shtetit. Sa mund të më thonë është të sargullimi, ose a është ma mirë për këto biznese që po funksionojnë që shto, pasi që nuk e emrojnë asë punëtorës? Unë me ndoj që gjitha bizneset cilat kanë qenë jo serioze, qysh atëherë, kanë punu ilegalisht, ose dhe kanë punu pjesërisht, një pjesë më ilegalisht, ato tash më janë një legalitet, edhe funksionojnë pa pagu taksa, pa pagu punëtorë, se shumica e lojrave zhvillohen online, do të thotë për ata, për shtetin u shkecë, për ata është ma mirë sot se atëherë. Edhe nuk kam shifrat sakta se sa po qysh, po besoj që ka një numër caktun të lojrave ilegale që zhvillohen sot Kosovë. Po me keqja e kësa historie është që në rrasë e kalon kufinin që pyytja që është e më herët, në rrasë e kalon kufinin edhe shkon në Maqedoni, në vjen e partë kufinit janë hapë një serë kasinosh, që unë jam kam edhe kontakte ende me partner të atërshëm, që tani në shumë shkurt afrohet hapë një kasino tjetër që ka investu mbi 15 milion euro për një kasino live mund kufi me Kosovë. Sikur ata mështë kishë statistika që loja bëhet e modhe nuk shenë investu 15 milion e në kufi me Kosovë. Shtu që shumica e në tyre lejtarve që kanë lujt në Kosovë, sot i frekuentojnë Shqiprin, po mas shumë të i Maqedonin. Edhe platformat online që egzistojnë që luhen në Kosovë, vinë për i Maqedonis, për i Serbis, për i Shqipris. Dhe të të parja që ka grumbullu bugjeti Kosovës, sot shpërndahat në përshtetet fëqinë. Si përfaqësu si këtyne bizneseve dhe biznesmenve që i kanë udhëheqë të biznese, a i njëftu në herë në shtë aprej ardhes në pushtetë qeverisë të Kurti,
vetëm me u bisedu qysh munden me u hap këto lojrat fatit, me u legalizu dhe me u bon ashta një sensibilizim i qytetarëve për lojën, për çka ta. Na, si shoqat, jemi mundu me kontaktu ata, po s'kemi pas as tentim të me kontaktu me neve, prej tyre, të asiloj iniciative, po edhe asiloj mundësies nuk ka dhohë dhe neve, se na kemi tentu, kemi kërku personat përgjecë, me cilët mundu me diskutu, mi u propozu, se na jemi kogja gjatë këtë biznes, e di mënyrën e, ose si mundu me sensibilizu qytetari, lejtari, si mundu të më kriju, ndoshta një, ndoshta për talme një loj platforme, ose lojrat fatet cilat munën më këthyn në arktim, jo në humbje, se kur i ka Gjermania që se du ma herët, që i ka Gjermania që ku e ki të përcaktune sa mund është me hupë, thot që unë është një shumë dvogël me hupë, që është një loj arktimi, po nuk mund është me hupë shumë matë më dhasë, kur tash mund me hupë Macedoni, ose si kanë mujtë me hupë ma herët në Kosovë.